cila ti këtë tatuazhin e parë? Tani, unë kam patur të parin fare, kam pas bërë një djelë këtu në fakt, dhe pastaj më jipi dëshira e tatuazheve të bëja her pasere, jo shkruajta emrin e gocës, edhe duke patur një periudhë jo të mirë të jetësime, që kalova jo divorci, nuk ishte një periudhë e mirë, dhe një ditë goca mbas dite më thotë, oma, këtë tatuazh ke patur ti të parin, edhe i them, unë kam pat një djelë këtu. Edhe më thotë, mami, po ti prandaj e mërzitur tani, se djelin e ke fshehur, thotë. Dhe me vra pastaj i thash mandit, më bëj një djel dhe kam bërë brënda 2 orve djelin. Pra është një djel i fshehur? Një djel dhe tani e bëra prapë edhe ndryshova. Unë i besoj tatuazheve, do me thënë i bëj gjitha me kuptim. Nuk i bëj kotë që të thënë kanë një mesaj, të lidin në një gjarje, të lidin në një kuptim. Janë të mitë, që nuk e besoj që një person tjetër do t'i shkojnë, por janë të mitë, janë qikë shumë. Pra kur ne shkojmë të mandi për të bërë një tatuazh dhe ja të regojmë paka shumë që limin, i denë, se mandi nuk pashtë ka shumë vetë tatuazh, zakonisht ata që bëjnë tatuazh janë plot, apo e kenë trup, e kenë mandi. E lidhin gjithmonë me një histori, me një ngjarje, me një memorie të caktuar. Patjetër, patjetër, nuk ka person, mendoj unë, që bën një tatuazh për të bërë një tatuazh. Po se pati në mendje. Mbase modelin mund ta ketë më të vështirë për ta gjetur deri sa ti dali kjo ajo që ashtu, po gjithmonë e ka në mendje. Atë që do të bëjë e ka në mendje. Ka diçka që do t'rregoj me atë. Nuk e bën thjesht për veten e vet që e ka vet, do ta shohë vetëm natën vet. Jo, ka diçka që do ta shfaqi, por të tjerët duhet të dinë ta lexojnë. E vërtet, për mesazhin që përcjell dhe aq më tepër dhe kur janë të ngatruara, kush është përzgjedhëse më e mirë e tatuazhit, femrat apo meshkujt, për tematikat apo për ato që të kërkojnë ty, egzagjerimet apo vështirësitë në të bëjë tatuazh? Janë femrat sepse janë me modele gati të zgjedhura. Me fjalë nuk kanë lodhje fare në përcaktimin e modelit. E kanë të qartë. E kanë të menduar, nuk ka ardhur ndonjë që thotë duajnë tatuazh tani më bëj çfarë të duash. Po pra ka të bëjë. E kanë janë shumë më të qarta në ide. Dhe për të mendoni, e penduar për ndonjë tatuazh për shkak të. Jo, absolutisht, jo. Janë pjesë e imja dhe janë kështu. Janë bijut e mia, them. Të tjerat ndoshta kanë qef këto gold, florin, të mbajnë kështu, dua tatuazhet. Por që po mundohem ta stopoj pak se sigur po e teprojnë çik. Si ka qenë në fillim për ty shikimet, si kanë qenë të njerëzve? Je ndjerë kështu me parajykime, ka dhe vajzat që janë akoma dhe më shumë se sa stela me tatuazhe që kanë më tepër në trupin e tyre. Them të drejtën, nuk është se mbaj mend tani shikime siç kanë qenë atëherë. Okej, ishte një gjë e bukur dhe e veçantë dhe mendonin që zakonisht më thoshin një artiste merresh vetë me vizatime, me piktura, sepse konceptonin një gjë të tillë që shikoj, unë shikoj botën ndryshe. Gjë që s'është e vërtet, sepse tatuazhi është diçka që o të pëlqen ose të pëlqen. Dhe mbaj mend unë që kur isha 18 vjeçë, 16 vjeçë, nuk është se bëja atë rimelin e parë si shoqet e mia kështu, po kisha një stilolaps me bojë dhe bëja një tatuazh e bëja vetë. Via inicialet e mia dhe ditë për ditë lyeja atë që unë doja në shkollë me atë. Domethënë i bie që kam qenë nëse unë dikove nga dikush që kishte tatuazh. Jo. Unë e kisha vendosur që dua tatuazh, më pëlqejnë, edhe më thanë, okej, bëj diçka të vogël që ndoshta nuk do të pëlqej. Çpata që bëra të diçka, sepse tani nuk pushoj më.